Po Nertil, në fakt, kur tash më kanë kaluar gati 20 orë pra nga ngjarja e rënd, akoma opinioni publik është i rënduar për shkak të ngjarjes së ndodhur një ditë më parë, tre viktima dhe tre të plagosur, por për shkak të shpejtësisë me shumë mundësi. Unë kam këtu shefin e qarkullimit të kryeqytetit, zotin Taulant Gjoka, i cili në fakt do të na flasë jo vetëm për dinamikën, por edhe për mënyrën se si është gjobitur apo janë dhënë masa administrative më herët një shoferi si 20 vjeçari Klevis Ruçaj një ditë më parë. Zoti Gjoka, faleminderit që pranuat dhe krijuat të hapësirë për të folur me publikun në lidhje me këtë aksident të rënd. Në radh të parë, si e konsideroni këtë ngjarje e cila, me thënë të drejtën, ka shokuar jo pak, për shkak edhe të pamjeve filmike që tashmë janë publike. Sigurisht që është një ngjarje shumë e rëndë, përveç mekanizmit dhe mënyrës se si ka ndodhur aksidenti rrugor, por edhe pasojave që kanë ardhur si rezultati aksidentit rrugor. Ajo që është e vështirë për njerëzit që ta kuptojnë është edhe një herë që kjo ngjarje tregon që nuk duhet të jetë vetëm sfidë e policisë para ndalimit ngjarjeve të tilla, po duhet të jetë sfidë e gjithëve ne, duke filluar nga familjet, duke filluar nga shkolla, duke filluar nga të gjitha institucionet e tjera dhe pastaj sigurisht policia që ka përgjegjësinë për t'i parandaluar aksident rrugore nëpërmjet ushtrimit të autoritetit të saj të kontrollit masave administrative duke orientuar te ato shkelje siç është shpejtësia, e cila mendohet e dyshohet që është dhe shkaku kryesor i aksidentit të dieshëm të paktën deri në këto momente që flasim. Fatkeqësisht ne kemi dalë disa herë në media për ngjarje të rënda rrugore dhe uroj që kjo të jetë një ngjarje që t'jap një mesazh më të fortë se ne kemi përçuar më përpara, me qëllim që të gjithë njerëzit kuptojnë që shpejtësia vret. Shpejtësia vret dhe të gjithë mesazhet publike që policia përçon nëpërmjet masave administrative, të cilat nuk janë numra, nuk janë statistika për treguar forcë, nuk janë sfidë për njerëzit që kanë marrë një letër hetimi apo që kanë një automjet të shtrenjtë luksi apo cila do qoftë ajo, që ne jemi kundra jush. Ne jemi me ju për të parandaluar ngjarjet. Ne jemi me ju që ju ta përdorni rrugën në mënyrë më të sigurt për veten dhe për të tjerët, sidomos për ata që janë pa faj, që janë një përdorues i zakonshëm rrugëve që bëhen rrezik dhe mund të jenë viktime një aksidenti rrugor që nuk kanë asnjë lloj shkelje të paktën nga hetimet e deri tanishme. Së dëgjoga, ju thatë që shpejtësia dyshohet para praktikisht pra si shkak i këtij aksidenti. Në ato që ju keni parë, të paktën edhe pamjet filmike, a vërehet ndonjë tentativë për të pak të mbi dinamikën, për të ulur shpejtësinë apo për të patur një parandalim të këtij aksidenti? Duhet jemi shumë të kujdesshëm në të dhënat e aksidentit rrugor, sepse thash është një aksident që ka shkaktuar pasoja dhe unë përfitoj nga rasti, ju shpreh ngushëllimet më sinqerta familjeve të viktimave dhe sigurisht shërim shpejt familjarëve dhe të dëmtuarve nga aksidenti rrugor. Thash ajo që duket nga pamjet tashmë që janë bërë dhe publike është shpejtësia dhe një reagim i vonuar i drejtuesit të automjetit Audit. Gjithsesi çështja është në hetim, po kryen të gjitha veprimet e nevojshme hetimore, po merren aktet e ekspertimit të institutit mjekësisë ligjore për të parë nëse kemi faktorë tjerë që kanë ndikuar te ky aksident rrugor përveç asaj që duket nga pamjet filmike. Jemi në një rrugë praktikisht të re, të inauguruar së fundmi. I plotëson gjitha standardet rrugore dhe sinjalistikat vendi ku ndodhemi dhe rruga që kryesisht po vinte pra dhe drejtuesi i mjetit. Pra këtu jemi në një do thosha një sistem interaktiv ku ndërpritet UNAZA lindore me rrugën interurbane Tirana-Elbasan dhe Anasjeltas. Sigurisht ku ka qenë organizimi i trafikut në formën e vjetër, pra pa kalime në nivel, ka qenë një njollë rreziku dhe njollë zezë dhe ju e mbani mend që disa vite më përpara ka qenë disa aksidente rrugore me pasoja të ngjashme, por edhe më shumë se sa ky rast. Sigurisht nëse hedhim një sy dhe një vështrim itinerari që ka përshkruar deri ku janë hetimet e policisë deri tani Sokol për sa i përket analizave që mund të jenë bërë pra ndaj drejtuesve të shpejtësisë, është i plot. Pra kemi një marsh zbritës me një distancë të konsiderueshme për të reaguar, pra nga shpejtësia maksimale që është 80 km në orë dhe për të ardhur me marsh zbritës dhe në afërsi të vendit ngjarjes që është me 40 km në orë. Pra nëse do respektohet shpejtësia maksimale lejuar në këtë segment rrugor, mund të themi me bindje të plot që nuk do kishim atë aksident rrugor dhe sigurisht që do ishim parandaluar dhe pasojat tragjike që u shkaktuan si rezultat i tij. Kush po ju the hetimet? Jeni ju vetëm policisë rrugore apo është edhe prokuroria tashmë që është përfshirë në hetimet në fjalë dhe çfarë ka arritur deri tani? Apo po pritet pothuajse edhe mbritja e rezultateve të ekspertizës? Kjo është një pyetje që vjen edhe nga studio.
si çdo ngjarje tjetër, patjetër që hetimet u thiqen nga prokuroria e rrethit gjyqësor Tiranë me përbëjen e oficerëve të policisë gjyqësore, nga policia rrugore, ekspertët kriminalistë dhe sigurisht që do jetë një hetim kompleks sepse përfshihen dhe aktet e ekspertimit të Institutit Mjekësisë Ligjore, aktet e ekspertimit autoteknik, e cila do jetë edhe fjalë e fundit në lidhje me shkakun determinant të aksidentit rrugor. Zoti Gjoka, po të shohim pak vendin e ngjarjes, paktën mund të kemi ndoshta edhe një pamje direkte, jo vetëm nga operatori, por edhe me planin nga ana e transmetimit. Mund të shohim që tek vendi i ngjarjes, pjesa e poshtme pra e pjesave metalike të rreth rrotullimit, është çarë komplet dhe pjesa e sipërme ka qëndruar për shkak të mënyrës aerodinamike. Pak a shumë, përsa janë të programuara për të përballuar shpejtësi këto barriera që janë në rrugë, duke ditur që shpejtësia mund të jetë edhe 200 km/h nga ajo e ditës së djeshme. Shiko, nëse i referohemi shpejtësisë lëvizjes dhe kufizimit të shpejtësisë në rrugën ku jemi ne aktualisht, nuk mendoj se një barierë metalike sa do e fort të jetë të përballojë një goditje apo një shpejtësi që ka pas automjeti i mbrëmshëm që shkaktoi edhe aksident rrugor. Sigurisht që barrierat luajnë një rol të rëndësishëm për parandaluar rënjen e mjetit në rrugë, por nuk mendoj që në kushtet e mbrëmshme të ketë një barierë për ta parandaluar daljen e mjetit në rrugë ku përfundoi. Ndërkohë Sokol, gjithsesi shoferi që drejtonte automjetin dje ka patur një të shkuar me mjaft i gjobitur me masë administrative nga ana e policisë. Pa diskutim që këto kanë qenë disa tregues, por me shumë mundësi ju të policisë toni që ne kemi kryer atë detyrën tonë, por cilat kanë qenë ato problemet kryesore që mund themi që e keni hasur këtë si drejtues mjetesh? Shiko, gjëja më e thjeshtë është të gjesh përgjegjësinë sa herë ka një aksident rrugor dhe ne jemi koshient që sa herë ka aksidente të tilla, gishti dhe përgjegjësia gjithmonë me drejt ose pa drejt është tek policia. Unë mund të them që misioni që ka policia rrugore për të konstatuar dhe për të verifikuar aksident rrugore nëpërmjet kontrolleve që ushtron, besoj dhe vlerësoj që e ka kryer, sepse vetëm po të marrim vitin 2022, vjen keq që do ta përmend, do ndalem te statistikë që mbase nuk është me interes sot, kemi më shumë se 22 drejtues, 22.000 drejtues, më fal, automjetësh janë dëshkuar për shpejtësi mbi normat e lejuara, nga cilët 5.000 prej tyre janë për gara shpejtësie, mos rregullime shpejtësie në qendrën e banuar që ne i konsiderojmë shkelje me rrezik potencial. E kuptoj Sokol, vetëm te gara duhet të ndalja. Sigurisht edhe drejtuesi i automjetit të mbrëmshëm ishte një drejtues me një eksperiencë, një vit e pak i pajisur me letë drejtimi, pra një moshë shumë të re dhe konsiderohet një drejtues fillestar, nëse mund të themi kështu, në drejtimin e automjetit, rezultonte i ndëshkuar 5 herë nga autoritetet e policisë rrugore, nga të cilat janë disa të dhëna për të kuptuar natyrën e një drejtuesi automjeti në raport me rregullat e qarkullimit rrugor. Nga këto masa, disa ishin për përdorim celulari, një ishte pikërisht për shkeljen që dyshohet edhe shkaku determinant i aksidentit mbrëmshëm, pra mos rregullimi i shpejtësisë apo garat e shpejtësisë, përdorimi i celularit edhe mungesë siguracionit detyrueshëm për mjetin motorik. Këto nuk janë të dhëna për të provuar sigurisht shkakun determinant të aksidentit, por janë disa të dhëna teknike apo indicie që mund të ndihmojnë grupin hetimor për të provuar dhe vërtetuar shkakun e aksidentit të djeshëm. Po Nertil, nuk e di nëse keni ndonjë pyetje nga studio. Po, kam dhe një pyetje të fundit nga studio. Duke qenë se ai aks rrugor pritës vërtetës kthehet pothuajse edhe gjatë natës, kthehet në një gar pistash me makina dhe duke u nisur dhe nga fakti që 5 herë indieri shoferi i automjetit ka pasur probleme, i është hequr leja drejtimit, duke u nisur dhe nga ky aksident. Pra, pyetja për zotin Gjoka është, a duhet përforcohen masat që në qoftë se, qoftë unë, qoftë ti, qoftë çdo drejtues automjeti, patenta nuk është se duhet të hiqet 2 muaj, ndoshta duhet të hiqet më gjatë, sepse shpëtoj mjet njerëzish. Zoti Gjoka, pyetja nga studio është e kësaj natyre, jo vetëm në këtë rrugë, por ndoshta edhe në rrugë të tjera, ka një tendencë të drejtuesve të rinj kryesisht për të kryer edhe gara, po thuaj, me njëri tjetrin, kryesisht në orët e natës. Dhe patjetër që dëshkimet nga policia ne kemi parë që ka edhe heqje patentash, por në bashkëpunim ndoshta edhe me instancat e tjera. A mendoni që mund të ketë ndonjë mënyrë tjetër për ta ndëshkuar më shumë, për të forcuar ndoshta edhe kodin rrugor në lidhje me masat administrative, pezullimet e patentave me një kohë më gjatë. Si është policia në këtë drejtim? Për të shmangur ngjarje të tilla. Sigurisht, për sa kohë ne jemi duke analizuar ngjarje të rënda rrugore që vinë si rezultati shpejtësisë, dhe nga ana tjetër ne kemi një statistikë që do ta konsideroja
një numër relativisht të lartë masash për shpejtësisë dhe gara shpejtësie, mund të jetë momenti dur për të menduar ndryshim ose ashpërsime sa i përket shpejtësisë apo garave të shpejtësisë. Sigurisht që kjo është detyrë jo vetëm organeve të policisë rrugore, por e të gjithë instancave të tjera që kanë atributet dhe të drejtat për të propozuar ndryshimin e kodit rrugor dhe patjetër edhe për të forcuar kontrollin e drejtuesve të mjeteve që paisen për herë të parë për lehtë drejtimit dhe për të mbajtur në një mbikëqyrje të vazhdueshme sa herë ata rinovojnë lehtë drejtimit, duke e konsideruar si faktor të rëndësishëm edhe historikun e tyre personal në raport me rregullat e qarkullimit rrugor. Zotë Gjoka, faleminderit. Gjithsesi nuk duhet harrojmë edhe faktin Ertil që në vitet e fundit ka një tendencë dhe në rënje të aksidenteve rrugore, të paktën viti 2022 e ka mbyllur me një numër më të vogël se viti i paraardhës, çfarë do të thotë se ngjarjet rrugore kanë vijuar të ulen, por gjithsesi ngjarjet si ajo e djeshmja trondisin jo pak pra opinionin publik dhe rikthejnë edhe njëherë në vëmendje ngjarjeve të së kaluarës, pra të përgjakshme në rrugë. Faleminderit Sokol Dema për këtë raportim, faleminderit edhe zotit Taulan Gjoka, shefi qarkullimit rrugor të kryeqytetit.